Vendi ku kemi këndu Bina, ajo ka qenë me një kulm shpije si barabar. E tash i kum ra violinës dhe kap violinën e kum marrë e kum lanë mi, mi shpi aty dhe ne si shkojmë darsëm na. Kur shkojmë darsëm, mi, e tash bjerma violinën, po i thom Milaimit, jo thom, s'kam violinë. O daj, bjere bakisit. Ja, tha. Edhe tash, po ku violina? Po tha, unë s'e kam. Drejtën me thonë, tash me muzikën që zhvillohet sot, unë për veti si Mahmut Ferhat, hiç s'jam i knaqë. Soja kështë qitë notën? Shkurt e shqipe, di po të thëmë. Soja kështë qitë notën? Këtë po më duken muzikë që po punoj veç Shkel e shko. Mu po më duket. Ma ndrun ritmin, i ndrun mesazhet, i ndrun tekstet, i ndrun, u bon krejt ndrime. A muzikën na, kur kemi punu tamam, po flas të masi e përmene muzikën ma herët, kanë qenë muzikë që kanë Buru prej shpirtit, prej zemrës, prej ngjarjeve, prej aktivitetit, aktualitetit, A sa mirë e ka, e ka gjetë Gonja kongën a qeli prapë thona, sa mirë e ka përshkru. Do me thonë, sikur... Tash përsëri po kthemi te ajo, te ajo konga e Gonës se me tekst, me vijë melodike, me mesazh, a bre, gjitha janë të kompletume, edhe kongë tona, Cilën të janë i zi? Fajtor jam kur qaj, fajtor jam kur kesh, fajtor jam kur flas, fajtor jam kur hesht. Oh, Fajtor na jemi. Mahmut, fajtor, fajtor, na duhet me konë stup, duhet me majtë. Mirë, mirë, veç që të pak, Mahmut, ti fajtor që po kesh, ka mundësi me konë fajtor, që po konë, ka mundësi me E unë e qysh, kur që po, kur që po po kurrë dhe gjithë fajtor. E, nuk dihet në prekë, se ti më thoj, muzika e sotit, pse, fajtor na jemi. E unë pse fajtor pa po kurgjo, Mahmut? Jo, ti, ti, ti me fjalë. A, me fjalë, po më ngucë, a? Ja, ja, me fjalë më ngucë. A mundesh... Fajin e kemi vetë. Drejtën Faji është jetim, Mahmut, faji është jetim. Po edhe konga e ka, faji është jetim, por unë s'e pranova, fal që të lëndova, tash këtë... Po mirë kish me qenë, kom gabu, në intervistën tjetër, kena me bo krejt muhabetin me kongë. Se çdo kongë e ka mesazhin, e ka kohën. Edhe çdo muhabet që bëhet e ka një kongë mbrapa. Po mirë, a, a mundesh me na nda naj rast dikun pak ma të veçantë ku të ka ndodhë, tash ma të freskët, të keshim pak, ma mund na kemi shumë. Jo, na u u knaqëm të u knaqë. Po, po, dhe po të keshim, po, keshim... Cili ka qenë momenti ma i sikletshëm kohëve të fundit që të ka ndodhë, naj darsëm, naj koncerta, naj xhirima, Për një dasëm që për për mëzdia e kom përmen, po flas në kohën e që kemi këndu folklor, në po. për dhoma krejt, e një dasëm e kemi majtë jashtë. Kemi qenë unë, Milahimi, Shaqa, Bakia, daja jem, edhe ai tash i ndjerë. Edhe tash kemi këndu, në e kemi kry, mirë po aty ajo vendi ku kemi këndu Bina, ajo ka qenë me një kulm shpije si barabar. E tash i kum ra violinës dhe kap violinën e kum marrë e kum lanë mi, mi shpi aty, edhe u kry do, kemi dalë violina ka me dhe ne si shkojmë darsëm na. Kur shkojmë darsëm, mi, E tash bjerma violinën, po i thom Milaimit, jo thom, s'kam violinë. O daj, bjere bakisit. Ja, tha. Edhe tash, po ku violina? Po tha, unë s'e kam. A, e di ku më thash violina, në kulm, thash ka met atje. Do me thonë, do me thonë, ma herët, ma herët kur t'hupi kuleta, njëjtë rasti. Po njëjtë janë këto rasti. Mamuti dhe rasti të tina.